E, mirë më gjithë, Vala, falinderit shumë që erdhe, që gjete kodë mundësie. Di që keni po stres shumë, gjatë ditës së djeshme, është lansu ky produkt më i ri të cilin po e shohim. Çka është fletë zanë ashta, si një hyrje kështu, çka na sjell? Po, po mënoj si gjithë prind, ashtu edhe onë, mundona që me kalu kohë sa ma cilësore me vajzën time, mundohem që këtë kohë me mbush me lojra dhe ide kreative, gjithashtu jena gjithmonë kërkim produkteve sa ma atraktive. Një prej tyre janë edhe këto flashcards apo fletezat, të cila ndimojnë në zhvillimin e mendimit psiqik dhe kognitiv. Pas një hulumtimit që e bona në për librari edhe internet, e po është që në tregun ton mungojnë një produkti tilë, si të mos. Ose janë gjuhën angleze, për mduke, da? Edhe janë gjuhën angleze, po edhe janë materiale shumë pa karta, ose gjuhën angleze ose gjuhë tjera. Nuk është diçka si produkti jonë që i përfshi në 6 kategori, edhe pak a shumë e përsjellë fëmijën prej moshës ne deri në 6 vjeqare. Kështu që ka bona, pasi që e pash mungesën e tyre në treg to, shkova edhe u konsultova me agjensin kreative të Rocket, ku aty edhe punoj. Pas tajtë një të një ide, ndova edhe me qendrën empatia, me profesionistët e qendrës empatia, ku mora një feedback shumë pozitiv edhe e pash që ka hapsir me u qa seriosisht zhvillimin të këti projekti. Ka qenë një periud 6 mujore, pregaditja vetëm e dizajni, do me thonë, krejt kartav, janë përndryshe 180 karta. 180, janë të ilustruara në dy anët, gjitha, edhe si që ceka, konceptimi tyre u bo me profesionistët e klinikës empatia, përkatësisht me logoped, me psikolog, gjutar dhe pedagog. U sa mirë. Po, do me të... Se krejt, pas ka gjithë përfshirje. Gjithë përfshirje. Jo vetëm e marë me gjujt dizajne, edhe me kaluat farë punë, se kemi po shumë atila që kryen një shtë shpejt, pa na ka mendimi kritik njerëz e tjerë, sepse vetëm e një njeri nuk funksionën. Esakt. Ka qenë stafi i branshëm i Trokitit, i cili ka zhvillu, dhe më thonë, krejt dizajnit jenë unike, nuk më nëshme njëtë këto dizajnin në internet. Edhe për më tepër, si që ceka, këshillimi me profesionist, për shemull, krejt karta është emendume. Tu fillu prej dimenzionev të kartave, do me thonë, është një dimenzion 14 me 11 cm. Këto kandet e kemi botë lakuara, përshka kësiguris fmive, se kanë tendencë... Se mujnë mu prej, ose diçka e tilë, edhe nuk qenë ka e plastifikume, se dinë kur tjenë të plastifikume, jenë si thikat mreta, dhe të të mujnë me uraf mija, kështu që... Ja, për demonstraj edhe unë e këtu. Shumë e vërtet. Oshtë okej, plus ata kanë lëkurën mandishme, jo me këtu rudacion e shqyku. Po, është, po, letra është e fortë, që ndrushme, plastifikume në dy antë, edhe materiali shihet qartas, është i dalueshëm, i letë për të lexuar, edhe mbi gjitha është shqip. Po, definitivisht. Kretë, do me thonë, që shetë ka janë të mendume, të fillu për shambull me një kartë, fëmija tash për me zgjeru bisedën, logopedia Fjolla i ka bo edhe një manual përdorimit kartav, dhe më thonë ka bo pytje për si cilën kart, që mi ndimu për ndvesi me strukturu bisedën. Këto pytjen mundër mi gjithë në fletza.com dhe faqen tonë, po gjithashto për ndës ka nevoj mu kufizu veç brenda këtën e pytjeve, sigurisht ata mujnë me shtu pytje në bazë të rjetjes e bisedës. Po një shambull që ka mund me qenë, është për shambull që ka mësojnë fëmijon këtë rast, është bicikleta, ngjyra, pastaj gjithmonë edhe një tjetër me cik, gjithmonë është mirë që kur bisedon me fëmijin, kur bashkëve pranë, është mirë mullë për balë me ta, edhe mu të regu entuziaz gjatë prezentimit materialit, që atë të nejmë ju kryu, ju bo atraktiv. Me qenë një vetëm sim, po me qenë edhe loj, a? Edhe loj me qenë, është shumë e rëndësishme. Gjithashtu, në gjitha kartat, pjesën e pasmet kartës, gjithmonë është një dalim, që i shtynë fëmijet me komuniku me zgjatë bisedën, që në këtë rast bënë edhe përmisimin e komunikimit, rritin e vetëbesimit, krejtë. Si në këtë rast dhe tëtë, përveç kësaj, e shkonim bë, që është bicikleta, njëtën ku nështëta fëmija, që unë pëllu i rolin e një trevjeqari, e pse mami këtu, ku shë shkjo këtu? Po, kryesisht
Po, pytje duhet mi bo fëmijët, për shembull, edhe përgjigjet, po mënoj pytje duhet mi bo prindrit dhe përgjigjet mi jap fëmijët, edhe prindrit duhet me pas durim, i prit derisa fëmijët e përfundojnë fjalin ose mendimin. Gjithashtu bashkëveprimi me karta, që është në moshën e hershme, ndihmon shumë në zhvillimin, kontribon shumë në zhvillimin e domethënë aftësive të tyre, kështu që është mirë mu ble, edhe mu marë, edhe mu përdorë që është moshat e hershme. Moshat e hershme. Jënë këtu disa prej kategorive, shkojmë të parën, kjo është me shkronjat, cilën e kite. Kategoria parë janë shkronjat, zakonisht shkronjat përdorën parashkollor prej 5 vjet, po mundet me qenë edhe klasa parë, pasi që është si ripërsëritje. Po, besa që tash edhe me 4 vjet, fani, me thonë kështu t'i lodhin shkronjat. Po, e vërtet, po mënoj shumica fëmijëve, po kanë kapacitet. Sidomos nëse ki diçka tillë. Po, pa tjetër. Masa ne kategoria 2 janë numrat. Po, që po folim, që e numrat me kemi, speciale edhe one. Po, numrat janë deri 20, që i përshtatën dhe me thonë moshës deri në 20 vjeq. Deri 20. Po. Edhe kjo është koncepti i njëjt. Do me thonë është numri 2, është në gjyra e gjelbërt, njëtë në ko, janë 2 pëmpë, prapë kanë dalime. Do me thonë, këto karta ndimojnë shumë edhe në konceptimi, njojën në objekte vëtëreja, memorizimin, kështu që janë shumë përstashme për moshat e hershme. Në të lojës të ashtë të, edhe këta këtë, i tretëm me numrat. Kategoria 3 janë... Tjetërën e patëm shkronjat në atë pjesën atë e kujtë. Po. Te, do në thonë, krej shkronjat alfabetit tonë. Krej shkronjat alfabetit. Tonë, apo edhe në gjuhën angleza? Jo, janë vetëm shqip. Vetëm shqip. Vetëm shqip. Okej. Kjo e patëm, këta... Po, kategoria 3 janë frutat dhe perimet. Janë gjithsej 31 karta. Prap janë të ilustruarën në dy anët, me dalime, me numra, që do me thonë përvecimi tjetë edhe ushqenjë memorien të njëtë në ku. E ku i kemi, një kungulesh, shumë kungulesha. Po, ta është dalimi është e gjysma e kungulesës. Oke, patëllxani. Po, patëllxani. Shumë njërë, tjetërën kënë kemi, të që kemi pjeshka. Gjysëm pjeshkë dhe pjeshkë. Shumë njërë, këtu ishin frutat. Po, edhe perimet. Perimet. Nërsa kategoria 4 janë kafshët. Shumë, përqelim shtu, se nështë i bujnë alakon pak të në studio. Kafshët, sigurisht se është njëna prej rubrikave, mas shumë të që i interesën fëmive. O, e vërtet, kanë qëfë me ditë. Ka edhe mas shumë të i karta, janë 37. Qa? Pri karta. I kemi 37 kafshët. Karta do t'ju ndimojnë t'i prezentoni emra dhe veqërit e shumë kozhve shtëpijake dhe atyre të egna. E këj kemi këtu? E, Nel? Se këti si dijet, kjo edhe mrapsh, Nel? Majmuni si dijet. Majmuni. Ja, këj kemi këtu? Kemi 37 kafsh të ndryshme të cilat janë të përfshira këto, sa mirë, shumë bukur, apo bashkë më pëlqenë edhe. Dizajni shumë i mirë, kështë e ka bu dizajnin? Dizajnin... Që shumë të pasë të adiqysh? Janë dizajnirat brenda agjensisë kreative të Rokit, që kemi punu me ta, edhe në gjyrat që janë përdorë, do me thonë nuk janë shumë theksuara në gjyrat, për arsye që vëmedja me qente figurat, mi njoftë edhe mi memorizu figurat në karta. Hajde, po shkojmë të edhe të një tjetër. Kategoria 5 janë veprimet, janë gjithse 24 karta, apo 28 veprime. Të këshyrim veprime. Shka që janë veprimet të ndryshme në dyja anët. Hajde, qëllim veprimet, o mdo kësë cilë është për blisa. Po, ka shumë kategori, janë gjashtë që janë me ndu me që ndru gjatë në bibliotekën e fëmive. Kanë mushit në librarit ndryshme, apo online, a që shkome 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 shqitja? Shqitja tëre ka me qenë online, për mes dhe paqës sonë, fletëza.com, ku prendë mundin me hyja të dhe me bo përësi për to. Okej. Po në qëfëse ju dërgojnë me posë për shavë me një fshat atjet vitisë, së diku tjetër që ju interesant, pa tjetër. Ka me shku me posë, po besë. Pa tjetër, edhe në brenda qmimit është i përfshirë edhe transporti në Kosovë, Shqipëri dhe Macedoninë e Veriut. Që ku i kemi këto, edhe veprimet. Në këto janë...
Le i ushqim. Po, janë veprimet ma shpeshta që duhet mi mësu fëmijët edhe që i bojnë në përdit shmëri. Kështu që janë shumë të mira edhe efektive për fëmirin e hershme. Cekë i kemi këtu? Ash, zgjohë. Zgjime edhe... Edhe që ka duhet? Ka numrat 8. 8. Nusë zgjohë mi ma shumë. Nese gjatë verës të ashtë e kanë zgodë, pak ma shumë. Deka 8 e gjys. Deka 8 e gjys. Besa kohë dhe dhe ka 11, po... Unë s'këm, po pisho pe i shokëve, kështu. Flajë, zgjohu, hajde që një që të që... Po, për shambull... Fri qirin... Po, tash këtë rast... Me dhurat! Po, tash këtë rast, për shambull, indimon fëmijeve me kriju, ose me thonë situata, indimon, për shambull, për fjallë të reja, indimon me pasuru fjallorin, edhe shumë aspekte tjera. E kategoria e 6 edhe fundit janë profesionet, që përbësoj që janë shumë atraktive për fëmi, se krejt e ka një andër që a dojnë më bu kur janë... Po, kur të rritën. Kështu që jena mundu me 32 karta mi përfshi shumicën e profesionet, pa tjetër jo që krejt. Edhe këto krejt janë t'ilustrume. Në anën e përparme është profesionit, dhe se në anën... Kuzhina edhe... Po. Edhe fileto pulle. Ku i kemi. Falemderi shumë për gjitha këto informatat të cilat në ke sjellë. Një super produkt. Mos harroni edhe njëherë ku duhet me hy që me përësit. Po, duhet me hy në website-in ton, fletëza.com. Aty munden mi marrë krejt informatat, gjithashtu me bo dhe përësi. Një vetë se u shetë, stash. Sa ke qmimi? Qmimi është 29,99. 29,99. Për 180 kartat, plastifikuara, besoj që është kogja i arsyeshëm. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.